Ky mjet barikadues po rregullohet nga protestuesit serb. Kamioni po bëhet gati që të shtunën bashkë me mjetet tjera të largohet nga rruga që tashe 12 ditë është e bllokuar, duke pamundsuar lëvizjen deri në pikën kufitare në Jarinj. Njëkohësisht me ta do të largohen edhe njësitet speciale të policisë. Pjestarët e këtyre forcave të pramtën orarin e patën më të gjatë, me qëllim që të mos ketë nevojë për ndrim të policëve edhe të shtunën. Në ditën e fundit të protestës e cila kaloi qetë, të barrikaduarit kundër masës së reciprocitetit ndaj makinave me targa të Serbisë, u pan të relaksuar me muhabet, pije e muzikë. E pjestarët e këforit vazhduan patrullimin në vendin ku një ditë më pas do të kemë përgjegjësinë e plot për garantimin e një ambienti të sigurt e lëvizje të lirë. Kalimi kufirit në Jarinje nga qytetarët edhe të pramtën si tashe gati 2 javë u bën në këmbë. Numër më i vogël i tyre këtë gjatë ditës e bën në pikën kufitare në Brnjak. Derisa protestuesit të vendosur në tendat afër urës mbi liçenin e Ujmanit janë më të shumtë në mesditë. Nga mbrëmja e sajentes, këta kanë vendosur edhe dronjë afër barrikadës që ndodhet pranë tyre, të cilët i përdorin për ngrohje, por që të shtunën pritet të largohen për të hapur rrugën plotësisht.